Përshëndetje miq, jemi këtu në dyqanin Peshkatari dhe sot do të flasim për teknikën surfcasting. Nesër e kemi lënë të shkojmë për një peshkim, pasi këto dy ditë ka qenë stuhi, ka pasur det dhe ajo që quhet në terminologjinë e peshkimit surfcasting, pra tërheqja e detit, është një ditë shumë e favorshme. Përpara se të shkojmë për peshk, sot do të përgatisim terminalet, por përpara përgatitjes së terminalit do të flasim pak për kallamat surfcasting. Kallamat surfcasting ndahen në dy kategori, kallamat teleskopik dhe kallama me pjesë. Kallamat teleskopik janë këta këtu, të cilët të gjithë seksionet futen si për njëra tjetrës. Ndërsa kallamat me pjesë janë me 2 ose 3 pjesë. Kallamat surfcasting janë kryesisht të gjatësive 4.2, 4.3, 4.5 dhe 5 metra. Kjo për shkak sepse jemi duke peshkuar në det trazuar, jemi duke gjuajtur në distanca që e kalon 100 metra dhe duhet përdorim plumçe të gramaturave të larta. Për të arritur këtë qëllim, duhet që kallamat të jenë në këtë lloj gjatësie. Kallamat më të përdorshëm janë të gjatësive 4.2 dhe 4.3 metra. Ajo që duhet kemi parasysh për kallamat surfcasting, e para njerë është materiali. Duhet sigurohemi që materiali tjetë karbon. Kjo pasi materiali karbon është i lehtë, sepse ndihmon shumë në hedhje, dhe gjithashtu është tepër rezistent, krahasuar me fibrën e xhamit. Ajo që duhet kemi shumë parasysh, që duhet kemi më tepër parasysh në teknikën surf, është aksioni dhe gjatësia kallamit. Pra, në çdo kallam ka të dhënat kryesore të parametrave, ku kemi një është gjatësia, që në të rast ky kallam Ilirians është 4.2 metra, dhe aksioni deri në 200 gram. Pra, me këtë kallam, ne mund të gjuajmë me plumçe deri në 200 gram. Për shembull, kemi vllajin binjak të kallamit Tubertini Ilirians, si është Oniria. Në këtë rast, aksioni për këtë kallam është 160 gram dhe gjatësia 4.2 metra. Gjithashtu, në kallamat surfcasting, rol kryesor luajnë edhe unazat. Shumë kompani, të cilat janë prestigjioze në prodhimin e unazave, ofrojnë kompanive të prodhimit të kallamave unazat e tyre. Kur zgjedhim kallamat e surfit, duhet të kemi parasysh edhe cilësinë e unazave. Në përgjithësi, unazat e kallamave janë të materiale të ndryshme, por ato që janë më të shtrenjta janë unazat në material titan që nuk ndryshken. Gjithashtu edhe ceramika duhet të jetë e një cilësie të lartë, në mënyrë që kur përdorim fijen apo materiale të ndryshme të fijeve, siç janë fijet monofil ose treçato të ndryshme, duhet që të ta kenë parametër të tillë që mos dëmtojnë fijen e që ne vendosim për të peshkuar. Gjithashtu, ajo që duhet kemi po parasysh në kallama surfcasting është edhe maja. Maj zakonisht janë dy lloje, janë me maj solide ose tubolare. Në këtë rast kemi një maj solide, ndërkohë që kemi kallama të cilat kanë edhe maj tubolare, siç është për shembull Abyssum, Tubertini Abyssum 160. Këtu kemi një maj tubolare. Përveç kallamave surfcasting, edhe pse janë me parametra të njëjtë për sa i përket gjatësisë, janë edhe kallamat beach legering. Kallamat beach legering janë në gjatësi të njëjtë me kallamat surfcasting, por ajo që i dallon është aksioni i ulët i plumçes. Sepse këto kallama janë të projektuar kryesisht për gjueti gjatë sezonit veror, që nuk ka shumë dallë, pra nuk kemi atë surfcasting, atë surfin e mirëfillt, por gjuajmë me plumçe deri në 100 gram. Në përgjithësi, këto kallama janë me aksion të ulët 100 deri në 150 gram. Dhe rekomandohet që plumçet e përdorura për këtë lloj teknike të jenë jo më lart se 110 gram. Pasi këto kallama nuk shërbejnë për të mbajtur det, pra kallami duke qenë se është shumë i butë, ka majë shumë të ndjeshme, nuk mbajnë detin kur ka rryma, pasi her pas here jepen.
Tani do të flasim për makinetat e teknikës surfcasting. Ajo që bie në sy te këto makineta është masia e tyre. Janë makineta të mëdha me bobinë relativisht të madhe. Kjo për të vetmen arsye sepse duke qenë se në teknikën surfcasting gjuaj me fuqi të madhe, hedhje dhe fija e cila del me shpejtësi shumë të madhe nga bobina, arsye pse këto janë të gjëra dhe konike në shumicën e rasteve është që të mos krijojnë rezistencë gjatë daljes së fijes. Pra ndryshe me një makinet tjetër të madhësie, po themi 6 mishe apo 8 mishe, në këtë rast kemi një makinet 6 mishe, e cila është e thellë në bobinë, këto makineta janë të cekta. Pra këto makineta janë të cekta. Të gjitha markat, tu kemi nga Kalikunan dhe nga Ryobi, siç e shikoni, makinetat e teknikës surfcasting karakterizohen nga bobina të mëdha dhe të cekta. Gjithashtu, është shumë e rëndësishme të dini se këto makineta kanë një raport rikuperimi të fijes të ulët, që do të thotë të kryesisht të numrave 3.6, 3.9, 4.2, 4.6, 5 rrotullime në një 5 rrotullime rreth boshit në një rrotullim që bëhet manivelës. Kjo për të vënë arsye në mënyrë që të ose e thën ndryshe marshimalores për ata që përdorin makinën për marshi 1 është që ti bën tepër xhiro për të rikuperuar fijen në makinën. Pra ke më tepër fuqi në rikuperim. Sepse kjo lloj teknike duhet që në shumicën e rasteve është fuqia e makinetës ajo që të rreq peshkun, masinë e peshkut nga uji, ndryshe nga teknikat e tjera që ti punon më shumë me kallam, në këtë rast ti në shumicën e rasteve punon me makinet. Atë që ju thash është që të gjitha makinetat kanë bobinë të cekët dhe karakterizohen nga bobinë e madhe. Gjithashtu te këto makineta, edhe pse kemi dhe makineta të lira të kësaj kategorie të surfcasting, pra jo detyrimisht duhet të jenë të shtrenjta makinetat, por ajo që duhet të shikoni është edhe sa kushineta kanë makinetat. Pra sa më shumë kushineta, sa më fluidit të jetë makineta, aq më kollaj, aq më lehtësisht ne nxjerrim peshkun nga uji. Gjithashtu këto makineta kanë filluar tashmë kompanitë i prodhojnë sa më të lehta, sepse një peshë lehtë në makinet, sepse duke u kombinuar dhe me kallamin, na mundson që neve të bëjmë hedhje më të mira, sepse kallami dhe makineta peshojnë më pak gjatë hedhjes. Pra, siç e pat, këto lloj makineta karakterizohen nga këto karakteristika. Këtu kemi Karmen 10.000 të Tubertini nga kompania Ryobi, edhe aspekt 6500-in po nga Ryobi, kemi X-Cast, kjo është një makinet e re, prodhuar nga kompania Kalikunan, kjo është Air S7700 Light, po të shikoni, në bobin është reduktuar shumë pesha makinetës, duke e bërë bobinën si madhësia, si forma e ojeve të bletës, kjo për të ullur peshën e bobinës. Gjithashtu kemi po nga kompania Kalikuna, po të shikoni forma është konike, kjo për të ullur rezistencën e gjatë daljes së fijes. Tani do të flasim për terminalet dhe fijet që do të përdorim për teknikën surfcasting. Tani do t'ju tregoj rreth fijeve që do kanë bobinuar makinetën, si dhe rreth terminaleve që do të përgatis për nesër. Si fillim, duhet t'ju tregoj se fijet e teknikës surfcasting variojnë në cilësi të ndryshme, por ato më të përdorshmet janë fijet të cilat janë të veshura silikonato, pra të veshura me silikon, kjo për të mos marrë shumë ujë gjatë peshkimit,
por edhe ndihmojnë gjithashtu në dalje në mënyrë sa më likuide, pra sa më pa shumë rezistencë të fijes nga bobina. Në përgjithsi, të gjitha fijet për teknikën surf casting kanë të shënuar në parametra, që janë të përshtatshme për këtë lloj teknike. Këtu kemi nga kompania Tubertini fijen T-Surf në ngjyrat yellow dhe pink. Këto dy ngjyra kanë një veçori sepse përdoren kryesisht edhe për gjuetin natën dhe me dritën ultraviolet mund t'i dallosh shumë mirë se ku e kanë drejtimin fijet gjatë peshkimit. Jo pa qëllim, pra janë vendosur me këtë lloj ngjyre, sepse me janë lehtësisht të dallueshme kryesisht natën. Ndërsa kompania Kalikunan sapo ka nxjerrë një fije e quajtur Surf Tapered Line dhe është një fije 250 metra me shock leader të inkorporuar. Do të flasim pak edhe çfarë është shock leaderi. Unë në përgjithësi përdor dy diametre fijesh, diametrin 0.24 dhe diametrin 0.30. Këtë kryesisht e përdor gjatë periudhës së verës dhe diametrin 0.30 e përdor gjatë dimrit kur deti është shumë i trazuar dhe ka shumë dallg, sepse gjatë peshkimit në det të trazuar ne përdorim ganxhat. Këto dhe gjatë kohës që duhet të tërheqim ganxhën për ta shkëputur nga rëra, duhet forcë shumë e madhe, kështu që për këtë arsye përdor fije 0.30. Nesër do të përdor këtë lloj plumçesh, kryesisht përdor sferën 125 gram dhe MIG 21-shin, po 125 gram, është një janë plumçe të cilët mbajnë det dhe gjithashtu të japin mundësi që të kapësh distanca të lartë. Gjithashtu dhe fijen këtë plumçen tashmë tradicionale të peshkimit në surf casting. Gjithashtu, në varësi edhe të detit, unë do marr me vete edhe piramidat, sepse në teknikën surf casting është shumë e rëndësishme që ti kesh disa modele plumçesh me vete, sepse gjithmonë nuk e ke parashikuar mënyrën se si është deti dhe se si do të cilët deti gjatë peshkimit, pra mund të kryon rryma, mund të kryon dalë, kështu që duhet të përgatitesh. Në bobin, unë kjo është makineta të cilën nesër do të kemë në peshkim, kam dhe makinet tjetër, po ju të regoj makinetën Aspect 6500 LS, e cila është e kompanisë Yobi, e distributuar për Europën nga kompania Tubertini. Është një makinet 6500, e cila jep mundësin e përdorimit në disa teknika, përveç teknike surf casting, mund të përdor dhe nga varka, por edhe për teknika tjera, falë masis jo shumë të madhe të saj. Në bobin kam vendosur fijen T-Surf të kompanisë Tubertini, ngjyrën pink. Ajo që bie në sy është që unë për këto teknik po përdor fijet 0.24. Por, a është e mundur që ne të gjuajmë me fijet 0.24 dhe të gjuajmë me gjithë fuqin një fije, një plumçe më falë 125 gram. Kjo është e pa mundur. Për këtë arsye, ne në fije lidhim edhe shock leaderin. Ky shock leader. Shock leaderi, pra edhe nga kompania Tubertini, edhe nga kompania Kalikunan. Shock leaderi është një fije konike, e cila është 15 metra, ka gjatësin 15 metra, dhe shërben, është fije konike, dhe shërben për të mbajtur presionin e plumçes 100, 125 apo 175 gram apo edhe 200 gram nëse gjuaj në det trazuar. Sepse ajo përfundon 0.57, pra fillon 0.20 dhe përfundon 0.57, ndërkohë që një nga kompania Tubertini parametrat e fijes janë 0.23 dhe përfundon 0.57. Çfarë nuk kupton? Gjatë bashkimit të fijes të bobinës, në këtë rast T-Surf Yellow Pink dhe bashkimin me shock leaderin, duhet që nyja e krijuar në bashkim me dy fijeve të jetë sa më e vogël. Për këtë arsye, fija duhet të jetë në të njëjtin diametër. Pra, në rastin konkret kam përdorur 0.24 dhe liderin e Tubertinit që fillon me 0.23. Kuptohet, hiqen disa metra, 1 metër apo 2 metër, derisa të shikojmë me sy
që këto dy fije janë barazuar dhe aty pasaj lidhim me nodin alsangue që e quen italian, më të gjeni shumë kolaj, por unë e kam shpeguar edhe në emisionet e tjera, lidhim shok liderin me fijen e bobinës. Dhe në fund vendosim një kapse normale, e cila kalon në të gjitha unazat, po ta keni vënë gjatë peshkimit që bëjë, duket lehtësisht, dhe kjo kalon këtë gjitha unazat dhe lidhet lehtësisht me terminalin që do të bëjmë sot, ose me teknik, me mini traun që do të përdorim gjatë peshkimit. Kështu pra, unë nesër do të përdor dy tipe terminalesh. Do të gjuaj me terminalin paternoster dhe me mini tra. Kjo për dy arsye. Do të gjuaj me paternoster me braçal ose me kra 90-110 cm, të cilë do të apërgatis këtu, me dy grepa, pra një grep lartë dhe një grep poshtë, dhe do të gjuaj me mini trarin nga kompania Kalikunan, i cili më jep mundësi që të bëj kra, ose braçal, si thonë, po kra, ku do lidh grepin, të një gjatësia 1.8 metra. Për ta demonstruar, do t'ja u vizatoj këtu. Atëherën, si që thamë, fija nga kalami na vjen 0.57, përfundon me kapse, ajo që ju shpjegova më përpara. Do të bëjmë terminalin, terminal quhet kjo pjesa, pra pjesa të cilën ne e vendosim te kutia terminaleve, ku janë lidhur grepat, e pajisur me xhirel dhe me kapse për vendosjen e prumçes. Atëherë këtu kemi kapsen, atë që ju shpjegova nga makineta, dhe këtu bëjmë lidhjen e terminalit. Këtu vendosim plumçën. Gjatësia e terminalit që do të përdorim është 120 cm. Dhe do vendosim dy grepa, një poshtë, sepse kryesisht koca, murmura, ushqen poshtë, dhe shumë e rëndësishme që grepet jetë sa më poshtë. Është gabim kur grepat i vendosim këtu dhe të shkurtër, do t'i vendosim këtu, sa më poshtë, sa më afër fondalit. Dhe do përdorim dy braçal, dy kra, me nga 110 cm. Okay? Pra do vendosim një braçal këtu dhe një braçal afër kapses së lidhjes me shok liderin. Okay? Është kjo llogaritje duhet jetë sa më eksakte. Pse? Sepse nëse përdorim tra quajmë këtë pjesën e terminalit, pra nga xhirela deri ke kapsja, do t'ja shpjegoj. Pra këtu kemi xhirelën, këtu kemi kapsen. Nëse gjatësia e trarit është 120 cm dhe kemi përkatësisht këtu edhe këtu vendosje të grepave, gjatësia grepave nuk mund të jenë të barabartë me gjatësinë midis pikave ku vendosen mikroxhirelat apo teknosferat. Pra nëse kjo është 120 cm, këto nuk mund të jenë më të gjata se 110 cm. Në mënyrë që kur bëjmë hedhjen, pra nëse këtu kemi plumçën, kur bëjmë hedhjen në peshkim, grepat kanë tendencën që të vinë drejt, pra në drejtim të kundërt nga lëvizjes, dhe nëse do t'i kemi më të gjata, pra kjo është më e gjatë se kjo, automatikisht do të ngatrohen me terminali. Për ta ilustruar, pra ky është një ilustrim grafik që unë vizatova, por është shumë e rëndësishme që ta bëni me matje eksakte. Pra nëse traun e kemi 120 cm, krahat nuk mund të jenë gjatë se 110 cm. Ju rekomandoj dhe ju them, ne do ta shikojmë nesër në peshkim diferencën që të përdorin kryesisht, duhet të përdorin kryesisht fije të gjata në mënyrë që të keni rezultat në peshkim kryesisht të kocës, kryesisht të kocave të mëdha, sepse koca e madhe është një peshk i cili kur kërkon ushqimin sigurohet që është natyral. Pra nëse shikon një krim të varur diku nuk afrohet. Ato afrohen vetëm peshqit e vegjël, kuptohet. Atëherë unë këtu kam përgatitur paraprakisht traun ku kam përdorur kapse
për vendosjen e plumçes, pra këtu do vendosim plumçen. Është një kapse. Dhe kjo ka gjatësinë 120 cm. Dhe këtu xhirel që do të lidhet me pjesën që na vjen nga makineta, pra me kapsen që vjen nga makineta, do lidhet këtu. Okay? Grepat do t'i lidh me teknosfera të kompanisë Stonfo, të në teknosfera janë me dopjo vrim, pra kjo është teknosfera, kemi vrim që kalon trau dhe vrim në form kryqi që lidhet finali. Okay? Tani, ka një veçori që do të keni parasysh. Pjesa ku lidhet trau, vrima është e rregullt. Pra është një vrim në e keni të shnuar edhe ke tek kutia, tek fleta e teknosferave. Ndërsa ku lidhet finali është e arkuar. Do ta shikoni me vëmendje tek kutia është e arkuar. Sepse kur bëhet nyja e lidhjes gjatë treqjes që bëhet nga krau tjetër, fort, nëse kjo nuk është arkuar, automatikisht kputet, sepse krijohet si puna fikës, pra krijohet një cep apo një dhëmb i mpret dhe automatikisht kputet. Kështu që është shumë e rëndësishme miq që kur bëjmë traun të shikojmë me kujdes cila pjesë e mikro e teknosferës është e harkuar dhe cila pjesë është e drejtë. Okay? Atëherë këtu kemi vendosur teknosferat. Kemi kaluar në një emision tjetër do bëjmë të gjithë tipet e terminaleve në teknikën surfcasting. Sot un po kam po përgatis vetëm ato me të cilat do të gjuaj nesër. Okay? Kështu. Atëherë, atë që thash, gjatësia e traut është 120 cm dhe do bëj braçal ose final me fije fluorocarbon 0.26 ose 0.23. Pra në këtë kutinë e terminaleve do t'i kemë të dyja diametrat. Kjo në varësi se si është uji nesër, do shikojmë. Pra nëse kemi shumë rryma do përdorim fluorocarbon të trash 0.26-0.25. Nëse nuk kemi shumë rryma mund të lejojmë ulljen e spesorit deri në 0.22 apo 0.20. Kështu pra miq. Ndërsa për grepa unë nesër do gjuhem me Koran, sepse këto kam momentalisht edhe për koce, edhe murmurash, mezet, krimbat janë më të favorshëm. Kuptohet, duhet edhe bibi, po me qenë se kemi pak imi në kohë krize, pandemie, transporti është i pa favorshëm. Kemi mundur të sigurojmë vetëm Koran. Me qenë se përdor Koran, edhe grepat në terminal do të përdor Warmer ose Kiryu të kompanisë Sasame. Kjo, sepse janë grepa shumë të lehtë, prezantohen me mezën rrin shumë mirë në krim dhe gjithashtu janë grepa të cilët rezistojnë, janë tashmë të provuar prej shumë kohësh këtu. Sasame është një grep special. Kanë dhe numrat vegjit kanë nxjerr koca shumë të mira. Nuk janë hapur, nuk janë fyrë, nuk janë kputur dhe kanë tejun shumë të fortë. Atëherë unë do të demonstroj se si lidhet grepi. Po marrë një Kiryu 4, me qenë se është pak më i madh, në mënyrë që ta shikoni se si përgatitet. Do marrë dy grepa, sepse do përgatis terminalin paternoster me dy kra, me dy final. Okej, atëherë, si që thamë, do përdor fijen 0.26, të kompanisë Tubertini fluorocarbon. Lidhja është shumë e thjeshtë në këtë rast. Unë po përdor grep me unaz, pasi grepi me unaz, meqenëse do përdor krim shërben. Këto buzët e unazës shërbejnë në mënyrë gjatë vendosjes gjatë kalimit të krimbit në grep, këto buzët shërbejnë për të mos e dëmtuar krimbin. Lidhja është shumë e thjeshtë. Mjafton të fusim fijen ke xhirela, vendosim gishtin këtu, në fal të grepi, vendosim gishtin dhe bëjmë 5 rrotullime rreth
fijes, vendosim e futim tek laku që kemi kryer me gisht dhe gjithmonë treqim këtë fije. Është shumë e rëndësishme që lidhet të laget me pështym pasi ndihmon në mosdjegjen e fijes dhe gjithmonë prerja në prerje lihet 2 mm fije në mënyrë që të shërbejë si kundragrep për karemin, për krimin. Gjatësia në këtë rast, atyre që ju thash, është jo më e gjatë se 110 cm, pra ne kemi matur para prakisht, duhet një vizore një metër të ishnoni këto, miq, kur bëni lidhje duhet të jeni shumë preciz, sepse kjo përbën diferencen. Okej, okay. E presim, dhe e lidhim tek teknosfera, te kjo teknosfera që e kemi këtu. Duhet shumë e vogël, por do bëjmë edhe një emision tjetër ta shpjegojmë më detajisht, më me detaje se si përgatiten terminal të surf casting. Atëherë, lidhja nyja që do bëjmë këtu është një nyje treshe me triple. Tash unë nuk e di sepse është një lidhje gjenoveze, mos gaboj. Kalohet një herë, lidhet përsëri dy herë dhe e treta i kap të treja fijet me një tjetër. Triqet, lagët me pështym dhe ja ku bë. Po ta shikoni, fija e krijuar shumë e fortë dhe shumë e vështirë për të kputur. Në këtë rast kemi një lidhje e cila është rrotullohet. Pra edhe rreth vetes grepi, edhe rreth traut. Kjo shërben që mos ngatrohet me në fijen bazë. Bëjmë lidhjen tjetër. Pra lidhim grepin sipër, tani do lidhim edhe grepin poshtë. E njëta, e njëti veprim. Vendosim gishtin pranë krepit. 1, 2, 3, 4, 5. Pusim ke vrima, ke laku që kryuam, e lagim e pështym, dhe ja ku jemi lidhje 2 mm. E masim. 110 cm. E presim dhe e lidhim tek pjesa tjetër e terminalit. Të rastin kam vendosur një plumçe për demonstrim, por nuk ta heqim plumçen. Okay. Ja këtu kemi teknosferën nga Stonfo, gjithmonë në pjesën e lakuar. Një lidhje. Pastaj i kapim bashkë të dyja dhe më pas bashkë të treja. Bashkë të treja. Do bëjmë një demonstrim me fije me ngjyrë më të mëdha, më të trashëm, një që ti kuptoni më qartë se si do të përgatiten. Po, kjo mjafton besoj sa për sot. Ok, atëherë kemi një terminal Paternoster që do ta demonstrojmë, do ta vendosim në foto tek video. Me dy grepa, një grep sipër dhe një grep poshtë. Ok? Këtë do përdorim më shumëti në peshkim nesër. Gjithashtu, ajo që mua më pëlqen të përdor dhe që kam patur kryesisht rezultat mirë me kocat masave të mira është përdorimi i mini trout. Mini trout është një, po themi, kombinimi xhirelës me një telinoksi dhe një kapse në fund, ku vendosim plumçen. Tek xhirela sipër, vetë e lidhim me fijen që na vjen nga makineta, pra pasi kemi kaluar në për
në për unaza dhe lidhim këtu. Dhe da demonstrojmë dhe nesën peshkim. Dhe më pas, të kjo gjirela këtu e cila rotullohet, lidhim finalen e cila unë sugjeroj që tjetë jo më pak se 150 cm. Unë zakonisht e bëj 170, 180, ka rastin e edhe 2 metra. Kjo për të vetëm arsye, sepse kocat e mira janë pak nazelie dhe duan sa më natyrshëm ushqimin të prezentuar në ujë. Pra mund të përdorim lloje të ndryshme mezesh, siç janë midhjet, siç janë gaforët e vogla, bibi, po nesër ne do të gjuajmë me Koran, kështu që ne do t'i vendosim Koranin. Kështu grepin gjerë të njëjtë, warmer numri 4, 1, 2, 3, 4, 5, vendosim këtu, e lagim pështym, e treqim, dhe presim. Në këtë rast, do të jemi në gjatësin një pash, që është rreth 1.10 cm gjatësi. Do thoni ju nuk ngatrohet, pse s'ngatrohet, nuk ngatrohet, sepse siç e shikoni, të gjitha këto nyjet ku janë bërë lidhjet janë të izoluara nga, po themi, kapsja është e veshur. Të gjitha janë të veshura, kështu që fija nuk ka ku të ngatrohet. Dhe rri shumë mirë, realisht rri shumë mirë. Bëjmë një të lidhje edhe këtë xhirela. 4, 5, e lidhim, i lagim e pështym, e treqim dhe voilà, ja ku jemi. Këto dy terminale do të përdor nesër, shpresoj që të kemi rezultat. Të gjitha terminalet e përgatitura i kanë vendosur në kutinë e terminaleve, të cilën da kemi nesër. Kjo, për arsye se kur jemi në peshkim, qëllon dhe njerë që jenë në peshkim shumë aktiv, nuk kemi kohë që të përgatisin terminalit, zdo mos terminalit paternoster, në rastin konkret me terminalit, me terminalin e minitrarit, në shumis në rastin unë i përgatis në peshkim, pasi minitrau të jep mundësin që duke par kushtet e detit, të përdorësh grepat të ndryshëm dhe fjetë të ndryshme. Ndërsa, terminalet e para përgatitura, do të kesh shumë, do të kesh disa lloje, kështu që është, do të kesh gjithmonë me vete gati, para se të peshkosh. Unë nesër, si që thash, do gjuaj me këto dy tipe terminalesh, me këto tipe grepash, warmer 5-ën, 4-ën, ose kirju 4-5-a, janë grepat të ngjashëm, me material karbonit lartë, janë shumë të letë, dhe me mezë do të gjuaj me Koran. Tani do t'ju tregoj dy mënyra me të cilat unë i përdor më shpesh për peshkimin në teknikën surf casting. Një nga teknikat më të përdorura në teknikën surf casting është terminali paternoster me dy grepa. Ua kam treguar më përpara se si kam përgatitur, tashi po bëjmë montimin e tyre në shok liderin, të cilin e kemi vendosur në kalam. Atëherë, kapsen e shok liderit e lidhim me xhirelën e terminalit.
Si kalama, po përdor kalamin Illyrians 200 gram, 4.2 metra dhe kalamin Rhapsody të Kalikunan. Te ky kalam do të vendos terminalin Paternoster, të cilin e kemi përgatitur më përpara tek ambientet e dyqanit. Terminali Paternoster përbëhet nga dy grepa, një lart dhe një poshtë, me largësi për njëri tjetrit për 110 cm dhe me gjatësi krahu ose braçali si thon italianët prej 90 cm. Grepa ka vendosur të kompanisë Sasame, grepin Warmer, me qëse ne do gjuhem me krimbin Koran. E prezanton mezën për para peshkut në mënyrë sa më naturale. Është një grep shumë i lehtë dhe shumë efikas. Plumçe do të vendos gramaturën 125 gram, në qëse deti sot paraqitet me rryma. Ky na shërben për dy gjëra. E para, një kapim distancë dhe e dyta është i qëndrueshëm gjatë peshkimit. Pra nuk kemi nevojë për ganxha, përdorim ganxha. Okej? Okay? Këtu do vendosim Koranin. Sistemin tjetër që do përdor është me sistemin tek grep long arm me mini trave. Kjo është pajisja. Pra, më saktë është kjo pajisja këtu. Ky është mini trari prej çeliku, në të cilin vendosim plumçën poshtë 125-she dhe këtu kemi xhirelën, të cilën do lidhim me shock leaderin. Okej. Okay. Kjo na lejon që të kapim distanca pak më të largëta dhe të përdorim terminal final gjatësi 1.5 metra. Okej. Okay. Këtu do të përdorim fijen BOS fluorocarbon të Tubertinit në diametër 0.25, me qënë se kemi pak korrent, kemi pak rryma. Dhe gjithmonë do vendosim grepin Warmer të Sasames. Është një grep shumë i lehtë dhe shumë efikas për peshkimin, sidomos të Kocës dhe të Murmurës. Lidhja është shumë e thjeshtë. Gjithmonë e lagjen e pështym, sepse ndihmon në lubrifikimin e fijes. Dhe gjatësinë e finalit, fijes së grepit, fijes së grepit e lëm rreth 170 cm, një pash. Vetë një pash, është 170 cm, 180. Kjo për ta prezantuar mezën tek peshku në mënyrë sa më natyrale. Pra, mezja mos jetë e varur në terminal, po tjetë poshtë, që të ngjajë sa më natyrshëm. Këto dy lidhje janë lidhjet të cilat unë përdor më shpesh në peshkimin me teknikën surf casting, sidomos për dy peshqit kryesor kësaj teknike, siç është murmura dhe koca. Është periudhë shumë e mirë tani miq për kocë dhe për murmur ose për murr, e thënë në shqip. Tani do t'ju demonstroj si ta vendosim Koranin në grep. Atëherë miq, për ata që nuk e dinë se si kohet Korani në grep, duhet patjetër të kemi një shtizë të cilën shërben për vendosjen e Koranit plot. Korani mbahet me gishtin tregues dhe shtiza futet jo te goja, por pak më poshtë, në mënyrë që Koranin ta mbajmë për kohë më të gjallë në ujë, të jetë i lëvizshëm, të jetë aktiv. E kalojmë gjithë Koranin në shtizë dhe më pas e vendosim në grep. Këtë formë. E shoqërojmë dhe ja ku kemi Koranin në grep. Si që shikoni, Korani është i plot dhe aktiv, lëviz.
Okay. Vendosim Koranët edhe tek dy grepat e tjerë në terminalin Paternoster, të cilin do të vendosim tek kalami Illyrians. Është një kalam shumë i ndjeshëm, sidomos për ditën e sotme, është me plumbçe 125, që është special. Shumë i ndjeshëm si kalam, fal majës së tij solide. Pjesën e bishit mi që lem të jetë jashtë grepit, në mënyrë që të jetë lëvizshme dhe që të prezentohet tek peshku sa më natyrshëm, sa më natyral. Tani do të bëjmë hedhjen e kalamit. Duart i gjithë kemi të pastra. Dhe kemi kujdes dhe në shumë e rëndësishme mbajtja e gishtës. Kjo është gishtza, e cila në mbron gishtin gjatë hedhje, sepse gjatë hedhjes ushtrohet aq shumë presion i madh te gishti, sa që mund të ndodhë që të bëjmë edhe çarjen e gishtëve. Si fillim do të hedhim kalamin Illyrians. Në kalamin Illyrians do gjuajmë jo shumë larg. Kam një distancë rreth 100-120 metra, jo më tepër. Dhe do bëjmë hedhje teknike. Me këto lloj kalamash nuk është e domosdoshme që të bëjmë vrap për hedhjen e plumbçes, pasi teknika e hedhjes dhe fuqia e kalamit na ndihmon që plumbçi të largohet nga bregu në mënyrë sa më korrekte. Vendosim kalamin tek tripodi. Ne do hedhim edhe kalamin Rhapsody të kompanisë Kalikuna. Është një kalam special. Faktikisht është në nivelet superiore. Është një kalam që ka shumë fuqi hetse dhe gjithashtu është shumë i ndjeshëm në majë. Unë këtë kalam kam rreth 2 vite që e përdor dhe jam shumë i kënaqur. Ky është në aksion deri në 250 gram, pra ban plumbçe shumë të rënda dhe ka shumë ndjeshmëri në majë. Do përpiqem që këtë kalam ta hedh në distancën rreth 150 metra. Të cilin ja arrita. Të paktën me sy. Tani do të presim. Deti është premtues, duket që ka aktivitet, sepse jemi pas një disa ditë shtuhi dhe sot jemi në tërheqje, ose si e quajnë italianët skadut. Pra mbasi deti ka ardhur, ka gryer gjithë fondalin, këtë mund ta shikojmë edhe tek algat, tek midhjet edhe tek guaskat në breg të detit, pra ka pasur shumë aktivitet. Kështu që mbas tërheqjes dhe mbas rënjes së detit, peshqit afrohen në mënyrë që të gjenë ushqim. Pra, sot dita është shumë premtuese. Shpresojmë që të kemi goditje. Në kalamin Illyrians pati një goditje, kështu që të shikojmë çfarë kemi. Këtu po përdori makinetën aspekt 6500, është makinetë shumë e fortë. Dhe na ndihmon shumë në rikuperimin, në tërheqjen e fijes. Nërsa si fije po përdorim T-Surfin të Tubertinit. Është një fije shumë e fortë, 0.24 diametri. Ja pra, kemi një peshk kocë, e cila ka goditur në gretin sipër. Por,
Kjo koca është shumë e vogël, kështu që ne meqense bëjmë peshkim sportiv, do ja falim, do ja japim lirin përsëri sepse do ta respektojmë masën. Është një kocë shumë e vogël, kështu që do ta lëshojmë përsëri. Sikurse ju thash miq, që terminalet long arm janë për koca të masive të mëdha. Kjo për vetëm arsye sepse kocat e mëdha janë pak nazelie në ushqim, e duan sa më natyrshëm të paraqitet. Kjo pra e ka marr pak. Në duhet të marrim zlamatorin që ta nxjerrim. Kjo është maska.